Pra jo më vetëm pjesa e rrugës nga Luzhani deri në Podujev, po dhe pjesa e rrugës nga Luzhani deri në hyrjet të Prishtinës, respektivisht në fshatin Bërnic. I tërë ky segment rrugor do të jetë 5 lote, 16 km nga Luzhani deri në Bërnic, që do të jetë ndarë në 4 lote, dhe loti 5 është përfundimi i rrugës nga Luzhani deri në Podujev, e që përbën segmentin prej 9 km. Komplet me realizimin e projektit, del që kosta e projektit do të jetë gjithsej 38 milion, ndërsa në parashikimin e buxhetit që kemi pas ka qenë 22.3 milion. Me qenë se projekti jep vlerën 38 milion, atëherë është dasht në bashkëpunim me Ministrin e Financave zotin Hekuran Murati të deklarojnë, të zotojnë pjesën e mjeteve prej 15.7 milion, që sot, sa pa kemi marrë deklaratën, dhe duke pas që e kemi gati edhe projektin, dizajnin e rrugës, pra dizajnin projektin detal, e pashtu të përfunduar edhe elaboratin e shpronësimit, atër i bjetë që të gjitha fazat është me kemi të përfunduar dhe që sot ne e dorëzojmë këtë material në zyrën e prokurimit, me që rast besoj që fillimi javës tjetër do tjetë hapja tenderit për ndërtimin e rrugës nga Luzhani deri në Bërnic dhe përfundimin e punimeve, përfundimin e rrugës nga Luzhani deri në Podujev. Duke llogarit që është vit i prokurimit, që i bie që nëse arrim ta nënshkruajmë kontratën në pranverë dhe që punimet të fillojnë në pranverë, e që të mos kemi pra të lashe në procesin e prokurimit, atëherë më njerë në vitën, në gjysmën e vitit që vjen, pra në qershor, ne do të kemi mundësi të bëjmë rishikimin e buxhetit dhe vlerën prej 6 milion ta shtojmë konform rrjedhës së punimeve që do të jenë në realizimin e këtij projekti. Asnjëherë në rrugën Prishtinë-Podujev nuk ka ndodhur asnjë procedurë shpronësimit, dhe janë nënshkru kontratat pa procedurat e shpronësimit, dhe kjo ka shkaktu, më thënë, zvaritje probleme shumë të mëdha. Arsyeja pse ne nuk kemi vazhdu me lotet e reja deri në Prishtinë, ka qenë se nuk ka pas projekt. Projekti ka përfundu javën e kaluar, elaborati i shpronësimit ka përfundu dhe ne jemi të bindur që nuk do të fillojmë asnjë procedurë të prokurimit pa filluar procedurat e shpronësimit në mënyrë që të mos kemi probleme gjatë realizimit të punimeve. Tani elaboratin e shpronësimit e kemi përgatit për të shku në qeveri për të miratuar dhe në të njëjtën kohë po e fillojmë edhe procedurën e prokurimit për realizimin e komplet projektit rrugës nga Prishtina deri në Podujev. Unë besoj shumë që këtu do të kemi kompani serioze që do të përzgjidhen dhe shpresojmë shumë që këto punë, cilat janë planifikuar në këto 4 lote plus lloti i mbetur i segmentit Luzhan-Podujev, të kryen në afatin sa më shpejt më në shumë, për arsye se të gjithë e dim që kjo është prej rrugëve më të ngarkume. Unë e besoj që me detajet e projektit dhe gjëra tjera, bashkarisht me Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikim të Hapsinor, gjatë javës tjetër, do e organizojmë një takim me qytetarë në komune e Podujevës atje, edhe sigurisht që do të na njoftojnë për gjitha detajet që lidhen me këtë projekt.